Stinet e vitit. Femijë të dashur, në këtë video do të flasim për stinet e vitit. Ato janë: pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Pranvera është stina e parë e vitit. Në pranverë qelin lulet, natyra me ngjyrë të gjelbërt, shfaqen dallëndyshët dhe fëmijët lozin. Ata u gëzohen shumë kësaj stine. Stina e dytë e vitit është vera. Ajo është stina me ngrohtë. Fëmijët e duan shumë verën sepse në këtë stinë ata shijojnë pushimet. Natyra në verë është shumë e bukur, me shumë ngjyra. Stina e tretë e vitit është vjeshta. Në vjeshtë natyra me ngjyrë are, bien gjethet dhe fryen era. Fëmijët e duan shumë këtë stinë, sepse fillojnë vitin e ri shkollor dhe takohen me mësuesit dhe shokët e shoqet e tyre. Stina e katërt dhe e fundit e vitit është dimri. Ajo është stina më e ftohtë e vitit. Në dimër bie borë dhe natyra me ngjyrë të bardhë. Fëmijët i gëzohen shumë kësaj stine. Ata lozin duke bërë topa prej bore, ndërtojnë një rion prej bore dhe rrëshqasin me soja. Fëmijë të dashur, këto ishin stinet e vitit. Shihemi në videon e radhës. Tong tong!